Kandidati koalicionit bashkë për bashkin vori, Indri Toqa ka shvilluar takime me banorët e marikajt, ku ka dëgjuar nga afer problemet e tyre, të cilave nuk u janë dhe nëzidhjen nga bashkia. Po rrugë, edhe ujët e zezat, jenë, janë me vudur në kokë. Të shof shkandale si janë boktu, dhe du në kokë. Indri Toqa kërkojnë bështetjen e banorëve për zjedhjet e 14 majtë, për të silë ndryshimin e shumë pritur nga të gjithë banorët e vorës. Marikaj është një nga 100 shatrat turistik që ka Shqipëria, si Ministrisë Bujësisë. Investimet e qeveris janë zero. Prioriteti im si kretar bashkije do tjetë infrastruktura rrugore dhe u i pishë. Dhe jo vetëm kaqë, por lobimi i fort i imi që njerëzit që mere me kultivimin e vaj të lirit të mundësoj kontrata eksporti me vëndet bashkimit e Europian. Dilni votoni masivisht të lirë, shprejni mendimin tuaj të lirë, me vot në mënyrë demokratike. Një ndër problemet kërësore që shqetson edhe pas 4 vite shbanorët është procesi rindërtimit, i cili vijon të zvaritet. Në këtë takim, i pranishëm ka qënë, edhe drejtuesi i partiz demokratike për zonën e vorës Avenir Peka.